Rudina do t'i thoshte Markut lam të mirë vetëm nëse ai bën këtë veprim. Nëse bashkëshorti do t'a tradhton të Rudina Dembacej, nuk do të mendohej dy herë, por do t'i thoshte me një herë lam të mirë. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Kjo është pyetja që bë aktores humorit e cila shpeshherë i jep mundësi ndjekësve t'i bëjnë asaj pyetje në rrjetet sociale. Po të tradhtoj Marku çfarë bën? Elë direkt ishte pyetja, ndërkohë që Rudina u përgjigj shkurt e sakt duke vendosur këngën Lam të mirë të grupit Elita 5. Ndërkohë e pyetur për marrëdhënien që ka ajo me vajzën e Mark Frokut, ajo ka shkruar që sigurisht që e dëshiron dhe e do si vajzën e saj. Dhe në nota humori ka thënë, e ke shtrajton njërka, dhe kjo normalisht që ka qënë me shaka. Thank you.